Fjala për Ed Palokën. Fjala për Taulant Ballën. Zoti kryetar, koleg deputet, nuk ka asnjë dyshim që seanca e fundit e kuvendit që paraprin 17 prillin, ditën kur Komisioni Europian do të sugjeroj hapjen e negociatave, do të agjente Lulin dhe Monikën në të njëjtën situatë. Dhe sigurisht që dhuna e këtyre deputetëve është kundër hapjes negociatave, është mbrojtje të gjyqtarëve të korruptuar, është kundër reformës drejtësi.